Përshëndetje miq, unë jam Kristianku dhe në këtë episod të Kikilishës do të gatuajmë bars të shëndetshëm pa pjekje. Në fakt ka qenë një nga recetat më të kërkuara. Është fare kollaj për të përgatitur, është pa pjekje që është shumë e rëndësishme në këto ditë vere, sepse kushdo të ndez furrën, dhe nga ana tjetër është fare e kollajt si recetë për të marrë me vete në punë, për të konsumuar si snack i shëndetshëm apo për të pasur në frigorifer dhe përgjatë javës ne mund ta konsumojmë atë fare kollaj. Përbërësit janë shumë të thjeshtë dhe t'ju duhet vetëm një procesor ushqimor dhe me kaq ju do të keni bars të shëndetshëm. Përbërësit për këtë recetë do të jenë bajame, arë kokosi, fara kungulli dhe lule dielli, pak krip, arra dhe hurma arabie. Do të na duhet të heqim fillimisht bërthamën nga hurmat e arabis, i cili është përbërësi ynë kryesor. Më pas, në grirësin ton ushqimor do të vendosim hurmat e arabis të qëruara pra nga bërthama e tyre dhe do të fillojmë të pulsojmë pak sekonda derisa masa të fillojë të bëhet në një. Më pas do të shtojmë të gjithë përbërësit, por duke u siguruar që pak fare lule dielli dhe pak fara kungulli t'i lini më njanë. Do të pulsojmë her pas here, do të fikim, do të përzijejmë me spatulën tonë derisa të kemi konsistencën finale. Por çfarë dua të them me këtë? Në momentin që merrni pak nga masa e vendosni në dorë dhe e shtypni, ajo e mban formën e saj, ju tregon pikërisht që masa është gati. Do të na duhet një tavë qelçi ose tavë çfarëdo lloji që ju keni në kuzhinën tuaj, 20 me 20 cm dhe do të shtrojmë një letër furre. Është shumë e rëndësishme që të paktën nga dy anë letra juaj e furrës të dalë jashtë. Kjo do të sigurojë që në momentin që barsat tanë janë gati, ta heqim kollajin nga tava jonë. Do të vendosim masën pikërisht tek tava dhe me duar do të sheshojmë në mënyrë që të ketë një sipërfaqe totalisht të sheshtë. Do të shtojmë farat e mbetura, pra ato të kungullit dhe të lule diellit, dhe më pas për të pasur një, le të themi, konsistencë sa më të ngjeshur, pra në mënyrë që barsat tanë të mos shkërmoqen, do të vendosim një tjetër letër furre sipër dhe me një enë apo me duart tona do të shtypim akoma apo do të ushtrojmë presion në mënyrë që bars të jenë plotësisht kompakt. Do të vendosim në frigorifer deri në mpiksje, ose nëse nuk keni shumë kohë, vendosini në akull për 30 minuta dhe jeni në rregull. Në momentin që do të nxjerrim nga frigoriferi apo nga akulli ynë, pikërisht këto dy anë të cilat ne kemi lënë letrën e furrës do të jenë çfarë do ta bëjnë shumë të lehtë që kjo masë të dalë nga tava. Me një thik të madhe sigurohuni që të prisni format e bars tuaj sipas dëshirës. Pak më të mëdha, pak më të vogla, ashtu totalisht në dorën tuaj. Mund t'i konsumoni ato me një herë ose mund t'i mbështillni me letër telefoni apo nga ajo letra transparente dhe t'i vendosni në frigorifer. Mund t'i shijoni përgjatë javës kurdo që ju dëshironi, t'i merrni si një snack i shëndetshëm apo mëngjes në ditët tuaja të punës. Është kaq e thjeshtë pra siç ju thash edhe më parë, kaq e shijshme dhe e shëndetshme. Duke qenë se nuk ka asnjë përbërës i cili mund të prishet, këto mund të durojnë fare mirë në kushtet atmosferike të dukura. Uroj t'ju ketë pëlqyer kjo recetë dhe ta provoni dhe ju në shtëpitë tuaja. Na dërgoni foto dhe pse jo si ju duk si recetë. Siç ju e dini tashmë, përbërësit me të gjithë gramaturat dhe le të themi recetën më të detajuar mund ta gjeni fare kollaj në descriptionin poshtë në linkun e webit. Gjithashtu mos harroni të na bëni subscribe për t'u vënë në dijeni për video të tjera, pasi do të sjellim content shumë interesant këtë javë. Gjithashtu mos harroni të na bëni follow në Facebook dhe Instagram dhe deri episodin tjetër ju urojmë të gjithëve një ditë të këndshme. Mirupafshim.